nazik në zonë e Beratit. Ndërsa opozita proteston të para kryeministris për largimin e tij nga pushteti, Edi Rama ishte në Berat. Shefi i qeverisë deklaroi se pavarësisht protestave të opozitës, qeveria nuk preket, pasi e drejta për ndryshim i takon vetëm popullit dhe askujt tjetër. Shumica e qeverisë nuk preket dhe ndryshon vetëm kur i vjen rradha popullit që të gjykoj nëse duhet ta rinovojë atë mandat besimi apo t'ia kaloj diku tjetër. Ndër ata që shkojnë në protestat organizuara dhe të orkestruara për të batalizuar në dhunë, një pjesë janë rrogtar, të cilët marrin një rrog si punonjës të administratave lokale politike dhe të tej politizuara dhe që bëjnë detyrën e tyre ndaj partisë që marrin autobusin dhe vinë. Rama nuk fshiu shqetësimin se aksioni i opozitës dhe protestave do të ketë një ndikim në vendimin e Bashkimit Evropian për negociatat. Ju japin argument atyre që s'duan, që thonë hu juve s'keni as minimumin e maturisë. Juve jeni akoma në epokën e gurit politik, se s'keni mësuar akoma që mandati i popullit nuk digjet, nuk ekziston, nuk e ka bërë askush, se njef historia. Nuk e njef. Vendet kanë kaluar çuditëra, po këtë gjë nuk e kanë bërë. Aty ka pasi parlament si ikën, dhe mandati, po i kush shkon? Dhe kush nuk na do, thotë, tamas, shkoni, bëni një herë atë stazhin e demokracisë, pasaj hajdeni këtu të pretendoni të futeni në shtëpinë tonë. Duke respektuar traditën e krijuar në takimet e turit Bashkia që Duam, Rama nuk i kurseu batutat me qytetarët. Mua më keni në televizor gjatë gjithë kohës, edhe në frigorifer kur është nevoja,